Kështu që pika e tre dhe programit tonë është kjo. Të rezistojmë fort si parti e zgjatës humane dhe pse e zgjatës humane. Për shkak të ndeshmërisë duhet ju them se jetojmë në kohë kaosi kur bota të djathtën e shehë në formën e trumpizmit, salvinizmit, meronizmit, orbanizmit, lepenizmit, apo berishizmit. Jo, që ne mos t'i ngjasojmë dhe mos ngatrohemi as me djathtën trumpiste, as me djathtën lepeniste, as me djathtën salviniste, apo meloniste, apo berishiste, ne do të ndërtojmë të djathtën umane e cila beson fort tek vlera dhe fuqia e individit, i cili nëse e ka të respektuar personalitetin e tij, arrin që nëpërmjet nismës, talentit, të aftësive të ndërtoj komunitetin, pashuar individualitetin, dhe nëpërmjet punës, talentit, dijes dhe imaginatës, bëhet një prurje, bëhet një shtes, jo administrator, jo konsumator i energjive dhe të mira njerëzore dhe materiale, por shtues, prodhues, rritës, zhvillues, që bota mos ketë më të pabarazi në ndarje, po ketë ndarje si pas meritës, ku më i Zoti meriton, por dhe ai që mbetet pas nuk lihet i harruar. Por gjithë bashkë, punojmë për të botë.